Në hapin e parë të barazimit të reaksioneve redox, ne përcaktojmë atome të cilat ndryshojnë gjendjen oksiduese në një reaksion redox, nga të cilat formulojmë dy gjysmë ekuacionet që paraqesin procesin e reduktimit respektivisht të oksidimit. Për shembull, ioni dikromat, në të cilin kromi posedon numër oksidues plus 6, reduktohet në ion të kromit plus 3. Ne përsërisim të njëjtën gjë edhe për procesin e oksidimit. Për shembull, ionit klorur oksidon në klor të lirë. Në hapin e dytë, ne barazojmë numrin e atomeve që ndryshojnë gjendjen oksiduese. Në procesin e reduktimit, ne dyfishojmë numrin e ioneve të kromit 3, ndërsa në procesin e oksidimit, ne dyfishojmë numrin e ioneve klorur. Në hapin e tretë, ne barazojmë atomet të oksigenit dhe të hidrogenit. Nëse mungon atomi i oksigenit në njërën anë të ekuacionit, ne shtojmë molekulën e ujit. Në anën tjetër, nëse mungon atomi i hidrogenit, ne shtojmë jonin e hidrogenit. Për të barazuar numrin e atomeve të oksigenit në jonin bikromat, që janë 7, ne shënojmë numrin 7 para molekulës së ujit. Në anën e djathtë, dhe rrëdhimesh numrin 14 para ioneve hidrogen në anën e majt për të barazuar numrin atomeve të hidrogenit. Nuk duhet të shtojmë atome hidrogeni apo molekula uji në gjysmë ekuacionin tjetër. Kështu, të dy gjysmë ekuacionit janë të barazuara sa i përket numrit të atomeve. Në hapin e 4, ne barazojmë ngarkesën elektrike duke shtuar elektrone në pjesën e gjysmë ekuacionit e cila është me mungesë të elektroneve. Ngarkesa totale elektrike e cila ndodhe në anën e majtë të gjysmë ekuacionit të reduktimit është 14 herë plus 1 protone plus ngarkesa ioneve bikromat minus 2 na jep një total pozitiv prej plus 12. Në anën e djathtë të reaksionit, ngarkesa e vetme elektrike janë ionet e kromit 3 duke bërë që ngarkesa totale të jetë 2 herë plus 3 e barabart me plus 6. Për të barazuar ngarkesat, ne shtojmë 6 elektrone në anën e majt të procesit të reduktimit, ndërsa në anën e djathtë të gjysmë ekuacionit të oksidimit, shtojmë 2 elektrone. Në hapin e 5, duhet të sigurohemi që numri i elektroneve të liruara duhet të jetë i barabartë me numrin e elektroneve të fituara. Prandaj, për të arritur këtë, ne shumëzojmë me 3 gjysmë ekuacionin e oksidimit. Në hapin e 6 dhe të fundit, ne imbledhim dy gjysmë ekuacionet së bashku. Eliminojmë në të dy gjysmë ekuacionet elektronet dhe kështu ne kemi një ekuacion të plot redox të barazuar.